Është dita e tij e parë punës si krye parlamentar i ri i Republikës së Maqedonisë. Dy kolegë deputet bashkëpartiak po e presin Talat Xhaferin te dera hyrjes së Parlamentit të Shtetit dhe bashk po hynë për të parë vendin e tyre të punës. Pak kujt prej personelit të sigurimit të kuvendit i pëlqeu që po xhirohet ndërtesa pas trazireve të së anjtës, kur një numër protestuesish hynë dhunshëm në kuvend dhe sulmuan deputetet e shumicës. Deri sa shëtiste korridoreve të kuvendit, dëmet nga trazirat shiheshin gjithandej. Mure të demoluara, orendi të thyera dhe mbeturina gjithandej. Madje edhe disa drita ishin nxjerrë nga plafoni. Më pas, kryetari i ri i kuvendit Talat Xhaferi jap instruksionet e para se çfarë duhet të bëjë administrata për ta kthyer ligjvënësin në gjendje pune. Sa për fillim, kërkon që të sigurohet korridori, sepse nga ky vend do të mbajë konferencën e parë për shtyp. Para hapjes së takimeve të para në këtë post, kryekuvendari sigurohet për dhomën e takimeve. Ku do të pret mysafirët e tij të parë që rastisin të jenë dy diplomatë amerikanë. Pasi kreu takime, Talat Xhaferi bashkë me Zoran Zaev dhe deputetet të tjerë dolën për të shëtitur në këmbë. Ata ecën për pak kohë në sheshin Maqedonia dhe u ulën për të pirë kafe bashkë.